diçka, diçka. Po vërtet, vazhdo. Ta mbylli Zoti Gabriel dhe ne pas do kthehem te. Tjetër, më shqetëson shumë raporti i marrëdhënieve shqiptaro-greke. Dhe tani kemi një zhvillim të ri me këtë vendim gjykate. Në komunikimet tuaja, a do kemi një ndryshim qëndrim të palës greke, sidomos në raport me vjeshtën që do vi, apo mendoni që pala greke do jetë sërish në të njëjtat linja, pra të ashpra me Tiranën? Për kundrazi, unë nuk kam parë diçka, sot kishte një deklarat ministria jashtme, greke në lidhje me vendimin e apelit, ishte dhe shumë konstruktive. Greqia nuk ka qenë, kam pasur përtej... Pra do këtë një zbutje, shikoni, me përtej, që ka një vendim... Zoti Kapi, përtej, çfarë themi, edhe në të gjitha takimet i kemi pasur. Duke qenë pjesë e delegacioneve zyrtare të vendit, qoftë të presidentëve, qoftë të kryeministra, qoftë të kryetarëve të parlamentit, nuk kam parë në Greqi edhe kur ka qenë e majta, edhe kur ka qenë e djathta, do një tendencë pengimi të Shqipërisë. Për kundrazi, ka pasur një shqetësim, pse duhet të ketë kaq paragjykim në Shqipëri? Pse duhet të ketë kaq stereotip? Marrëdhëniet janë të tensionuara dhe ne në çështje vendimtare kemi pas marrëveshje të rëndësishme, para NATO-s, pa të ndetin, dhe praktikisht në dhjetor na penguan. Po, pra kishim një, po thuese një veto të plot, por për te kësaj, tani edhe me zgjedhjen e Zotit Beleri në Parlamentin Evropian do keni një zë shumë të fuqishëm, është e qartë kjo. Dhe ju thoni që Zoti Beleri do flasi kundër qeverisë, do ekspozoj regjimin e Ramës, edhe çështjen e pronësisë në Himalaj. Nuk më pëlqen fjala kundër, do ekspozoj problematikën e vendit. Kundërshti, ti je kundër është vlerë, nuk ka asnjë, domethënë mënyra si shtron negativ. Mënyra si e shtron ju është absolutisht e drejtë. Unë mendoj që kësaj qeveri duhet të ekspozohen aty fort shqiptarët. Të gjitha, sidomos raportet që ka ajo me drejtësinë dhe me pamundësinë e Shqipërisë për të kryer një proces të rregullt zgjedhor dhe për të pasur demokraci funksionale.